Kryetari i komunës së Gostivarit në emisionin Foltash ka folur për udhëheqjen e komunës për 100 ditët e para pas marrjes së mandatit. Sekretari i Aleancës për Shqiptarët dhe kryetari i Gostivarit ka arsyetuar duke thënë se pushteti i bën obstruksione, duke e penguar punën e tij në arsim. Pres që këtë javë të më merren ingerencat e punës në arsim. Marr informata se PD-ja po bën presion të hatashëm që të më merren ingerencat e arsimit dhe unë këto ditë pres që mbas gjitha atyre presioneve që i përjetoj si kryetar komune, të më miren edhe ingerencat e arsimit. Për arsye se janë ndryshu drejtorët të cilët ishin te i mase të politizum. Imaginoni, drejtorit cili në fushat ka tjenë shumë aktiv, ka tjenë eksponent i BD-s, a mund të mbetet përsëri drejtor, i cili ka bërë keq përdorime të shumëta gjatë të qenurit drejtor, edhe fundi-fundit prandaj mbahen zgjedhjet, që disa njerëz së paku të cilët janë në vende udhëheqëse të ndrohen. Taravari gjithashtu ka folur për udhëheqësinë e partisë, duke potencuar se nuk do t'i dalë kundër kandidat Ziadin Selës, me arsyetimin se ai e ka ngritur partinë nga 100 njerëz në 50.000 dhe ai e meriton të jetë kryetar. Për ndryshe, emisioni Foltash me Venhan Ramadanin transmetohet sonte në televizionin Koha nga ora 21:40.